E kuptoj. Dua t'ju pyes pak për procesin e votimit, sidomos atë elektronik. Sipas jush, ishte një sukses këtë herë apo jo në tre bashki? Rezultati ishte shumë i shpejt. Dhe sa shanse kemi të kemi një votim elektronik më të gjerë në zgjedhjet e ardhshme? Me bindje të plotë të them që i votimi elektronik në bashkitë e Kamzës, Elbasanit dhe Tvorës ishte një sukses i plot. Kuptoj shumë mirë sensibilitetet që kanë subjektet të cilat nuk janë nuk kanë pëlqyer rezultatin. Kamza kryesisht nuk e njeh rezultatin, thotë që ka pasur problematika, thonë që votonin për një tjetër, na dilte një vot tjetër. Prandaj u pyeta. Ka ankim edhe për Kamzën dhe për Elbasanin, por gjithsesi, ajo çfarë është me rëndësi të thuhet dhe për këtë marr gjithë përgjegjësitë për çfarë po them, ai rezultat reflekton pikërisht ashtu sikurse rezultatin e votimit të vetë qytetarëve të këtyre tre bashkive. Dhe teja saj që dikush ka dyshime në lidhje qoftë me funksionalitetin e pajisjes etj. Si këto, në fund të fundit rezultati i prodhuar është reflektim 100% i asaj se si kanë votuar qytetarët e këtyre tre bashkive. Dhe ne do të ndërmarim të gjitha hapat që do duhet të merren për të provuar që është pikërisht kështu. KQZ do të bëjë një proces të verifikimit jo 10% sikur se parashikon ligji, por të 100% të gjitha qendrave të votimit për këto bashki, për të konfirmuar që rezultati i prodhuar është i saktë dhe absolutisht jo rrjedhoje në një manipulimi apo dhe qoftë edhe në një problematike të funksionimit të pajisjeve të votimit elektronik. Këtë e them me siguri të plot dhe me bindje të plot që nuk ka asnjë problemi me pajisjen dhe me sistemin vetvete. Shumë e qartë. Koalicioni Bashk Fitojmë ka bërë denoncime të ndryshme në KQZ, në SPAK. SPAK-u ju ka kërkuar ose ndonjë institucion tjetër drejtësie informacion ju si KQZ apo jo? Në lidhje me votimin elektronik? Po, për gjithë procesin e votimit. Pra, kanë qënë disa denoncime që ka bërë Bashk Fitojmë, dhe doja t'ju pyesja, SPAK-u si institucion, ju ka kërkuar ju ndonjë informacion? Deri në momentin që flasim, në dijenin time nuk për kallëzimet të bëra nga koalicioni Bashk Fitojmë, nuk është se ka ndonjë kërkesë, po mundet të ketë në vijim. Është çështje e tyre komplet, është në të drejtën e tyre për të vlerësuar çdo kallëzim të mundshëm, jo vetëm për çështje zgjedhore, po. Ishte mirë pjesa kur thatë mbaj përgjegjësi të plot për ato që jam duke thënë sa i takon votimit elektronik. Po identifikimi elektronik, ju edhe ju vet hasët vështirësi në të, çfarë ndodhi këtë herë? E patët vështirë të votonit? Ishte vërtet një ditë dhe një moment, ishte një moment i vështirë dhe i sikletshëm, natyrisht, por në fund të fundit, pajisjet e teknologjisë informacionit ndonjëherë kanë ato tekat e tyre teknike, por ajo çfarë dua të them dhe ta dua fort ta bëj me dije është që tej asaj situatës që u krijua dhe tej gjithë asaj se si u paraqit kjo situatë, në fakt sot, të paktën deri në momentin që ne flasim, në rezulton që ajo problematik nuk ishte aq sa sikur se u paraqit edhe publikisht nga përfaqësues politik apo dhe nga media të caktuara. Nëse sot shohim se sa qendra votimi ka qenë problematike, deri në momentin që ne flasim të paktën nga ky verifikim i paraprak, nuk shkon më shumë se 260-300 qendra votimi, dhe për këto jemi duke verifikuar nëse kanë qenë probleme që lidheshin me funksionalitetin e pajisjes, apo lidheshin me pamundësin për shkak të mungesës së shërbimit të telefonisë celulare për të transmituar këto pajisje rezultate në kohë reale në komisionin e qendrës votimit, në komisionin qendror të zgjedhjeve, apo tjetër.
Pra, mendoj që më shumë, edhe pse nuk mund të them që sigur dhe një paisje të, të ketë probleme, ky është një problem, nuk qëndron aq sa sikurse u dikush u përpoq ta sillte në vëmendje të Zotit Celibashi.